Yt këtu në shesh protesta vazhdon, ja vum çadrën prap sipas vendimit të prokurorisë. Vum dhe kartonat, ja erdhën, ja bravo Krushit erdhën, bravo. Policia çadrave. Kapi hajdutë do policie shtetë. Kapi hajdutë do policie shtetë. Sa u boni, kujdesa këse. É dom. Vem me dizer minha amiga. Ja, pra, kjo është policia e shtetit që shikoj si e dhunon, shikoj si ushtron dhun, edhe pastaj e procedon. Mos ty se jam gazetaru. S'ke punë me mua, shikoj si e dhunon, shikoj pa. Zemër personale. Ka veti ramën e Belindit. Zemër personale. Se nuk ka vjetë gjuni. Pregu, prek mua. Zemër personale. Ka vjetë Belinda. Gjallo. Sake! Zemër personale. Zekap! Zemër personale, Zemër personale ti, o! Ka puqi! Ka Belinda ti, o! Gjallo! Ka Belinda ti! Ka me kaktu vjezin, ka puat! Dhe politojnë e për vëvit e ty! Allah, që ka një karrike! Ka vi banda! Do bën një burg! Edi Rama, oj! Ky pretendon të bëhet drejtor policie. Edi Rama, Hajdut të bashkë me ta! Ti që je pa veshe, ka identifikim, hajdut me gjithë ka jenë ati! Hajde se gjithë hajde! Servina e to! Se je burma të talishëm! Se je burma të talishëm! Edi Rama, hajdut! Edi Rama, hajdut! Dhe i sa të gjithë të mbush një kupën. Po ti ka mjet identifikimi zotri i Pushkani. Ku i të shërbeni ju? Ku ti shërbet ti pa mjet identifikimi? Çfarë drejtë vjen këtu? Polici kartoni, jeni gjithë nga i pari te i fundit. Polici plasmasi. Po Mirelin sa mua no. Ska gjë sa çu.
Është Mireli brenda. Qofse është Mireli brenda. Je live në çdo media, provojë. Jeni live. Jo. Qofse është Mireli brenda, pa dal Mireli jo. Pa dal Mireli jo. Është Mireli brenda. Do vide unë pra. Ore, do vide unë. Ore, do vide unë. Se më të personale. Mireli. Jo, do fila. Mos i prek një graf. Në ditën e grave, në ditën ndërkombëtare grave. Ja ça gjeni, policia që zoni të krenë. Nuk ka për asnjë shkelje. Ndjerreni djalin urgjent. Dorina. Ne nuk e vjen, jo, nuk e vjen këtu. Si ja bani, të përliqë, sheva gjavi I 2 metra si në mërë, pa ta liqëm. Vjen që krenoni me karrige me kartona. Singa zot, jam e pino. Jeni të dishëm se një dhe të rrëve tua janë të zuluar. Se kripër për tesë të. Policia I dutve. Se siri prima merë gjithë të gafin ju, siri prima me berë në ati. Ase me liga palu ku siri prima ju. Ase di ramën, siri Runi prima çadra, ju. runi çadra, kartona, karriket. Turp ju vi, turp. Te komisariat. Bashkoni, jo vetë vetë. Rinja atje, visi. Esi para. Tehlikun e lagit e media të vinë. Kodët gjithë kodët. Bani burr. Bani burr. Një të kjetë e vulluar nga për të qajnë për Bani burr. Dhe ju keni radhën gjithë. Kopë në kopë në shkojnë. Kopë në kopë. Pas të shepa të uaj që jatë nuk nga do të shqipë të të mua. Kopë në kopë të hapa që, kopë në kopë. O të një shkapelin e paskojnë. Një shkapelin e paskojnë. Një shkapelin. Bani burr. Dorina. Dorina. Komisariat. Matiku. Prit, një sekundë. Okej. Edi Rama o hajdut, o hajdut, o hajdut. Edi Rama o hajdut, o hajdut, o hajdut. Edi Rama o hajdut, o hajdut, o hajdut. Edi Rama. Po shkojmë në komisariat. Edi Rama o hajdut, o hajdut, o hajdut. Edi Rama o hajdut, o hajdut, o hajdut. Po shkojmë në komisariat, erdhën morën një nga ne, pse po rrim para kryeministrisë dhe pse po kërkojmë që të ikin ata që na vjedhin. Këta duan o të na shtypin, o të na largojnë nga vendi jon. Tani po shkojmë në komisariat, është dita e 92 e protestës. Në fakt, kjo që po ndodh në mes të Tiranës, hapur në mes të gjithë syve të kamerave, popujt ndërkombëtarëve me radhë, është dëshmi e asaj që po ndodh për ditëshmëri në çdo septat dheut ku vidhen pronat dhe ku komunitetet ndihen të pambrojtur nga pushteti, sepse janë të fragmentarizuara. Kjo është aq po ndodh në Kurdari me burimin e ujit që po marrin, kjo po ndodh në Rio, kjo po ndodh në fshatra të tjerë, kjo po ndodh në fshatrat e Elbasanit këto ditë ku po marrin ujin gjithashtu, në zonën e Paprit e me radhë. Kjo po ndodh kudo sepse njerëzit trajtohen si diçka pa vlerë. Këtu në mes të Tiranës, pse ne duam të protestojmë, nuk na lën, jeni dëshmitar që nuk kemi thyer asnjë xham, asnjë lule, thjesht kemi rezistuar për 92 ditë. Dhe ne tani po shkojmë në komisariat pasi një nga djemtë e morën, dhe nëse kjo ndodh para syve të gjithë njerëzve, dhe shoqëria nuk reagon, kjo është praktikisht diktaturë e Edi Ramës, më saktë diktatura e hajdutërisë.
Edi Rama! Hajdut, o hajdut! Edi Rama! Ja të lidh pak këto se na u hapën nga beteja. Ecim. Jam këtu me Edonën, me Dorin, me vajzat, sot për 8 mars. Na bën një dhuratë të bukur për vajzat këta të hajnave. Edon. Trego dhe kallëzimi që kanë bërë ditë pa qenë fare në shesh. Në fakt ne jemi rikthyer prej mbrëmjes së të premtes pikërisht në shesh, ne kemi qenë në këtë protestë prej 92 ditësh pa ndalim 24 orë 24. Pasi prokuroria vendosi mos fillim të procedimit penal. Hajdut, o hajdut, o hajdut. Edi Rama, o hajdut, o hajdut, o hajdut. Edi Rama, o hajdut. Ashtu siç po thoja, prokuroria vendosi mos fillim të procedimit penal për sa i përket protestës së datës 4 janar, ku në mënyrë të palishme u arrestuan 4 nga çunat tanë dhe u proceduan dhe u shoqëruan, u proceduan penalisht 9 të tjerë. Nga ana tjetër na u morën gjitha gjatë protestës karrige. Po shkojmë drejt komisariatit numër 1, ku është shoqëruar Qytetarët kush do të na bashkohet te komisariati numër 1. Po shkojmë drejt komisariatit numër 1, aty ku është shoqëruar një nga aktivistët tanë, Mireli, dhe ne po shkojmë gjithë atje, çdo qytetar i cili na ndjek dhe media e cila na ndjek në këto momente, i ftoj të na bashkohen. Ajo çfarë ne kemi parë përgjatë gjithë këtyre 92 ditëve protestë është një mungesë e zbatimit të ligjit nga policia e shtetit. Edhe sot ishin shefat e policisë pa uniformë policie, pa mjet identifikimi, ishin civilët të cilët jepnin urdhra që të sekuestrohet çadra, karriget. Dhe këto urdhra vijnë pikërisht nga Edi Rama. O hajdut, o hajdut. Edi Rama, o hajdut, o hajdut, o hajdut. Edi Rama, o hajdut, o hajdut. Dorina. Që nga dalë, që jemi larë shumë. Ec. Është e habitshme se si kanë një seriozitet ndaj qytetarëve të lirë dhe ndërkohë janë kaq neglizhent dhe kaq shumë abuzues e shpërdorues të detyrës kur bëhet fjalë për zbuluar hajdutët e vërtet. Hajdutët e vetëm në fakt, sa ata janë të vetmit e të vërtetët, e të jashtëzakonshmit që kanë vjedhur pasuritë e shqiptarëve në mënyrë marramëndse dhe e kanë çuar popullin në një apati të tillë, sepse frika është e madhe sikur këta nuk qahen, por qahen se ne jemi këtu, jemi njerëz nga ju, njerëz si ju. Njësoj, punojmë si ju për të ushqyer dhe ne fëmijët tanë. Dhe ne gjithashtu hajdut, o hajdut. Edi Rama, o hajdut, o hajdut, o hajdut. Edi Rama, o hajdut, o hajdut, o hajdut. Edi Rama, o hajdut, o hajdut, o hajdut. Dorina, çfarë thoshte? O hajdut, o hajdut, o hajdut. Edi Rama, o hajdut, o hajdut. Çfarë thoshte konkretisht? Çfarë thoshte konkretisht vendimi i prokurorisë, Dorina? Para 3 ditëve ne kemi marrë përgjigjen dhe pastaj kemi vendosur që mjetet të cilat na u kthyen mbrapsht ti vendosin çeshin e protestës. Vendimi i prokurorisë ishte i tillë që vendoste mos fillimin e procedurës së hetimit sepse nuk shikon vepër penale, nuk ka vepër penale tek sa qytetarët protestojnë. Dhe kjo bazuar edhe në kushtetut, bazuar edhe në konventën europiane për të drejtat e njeriut, bazuar në rastet të ngjashme në rajon dhe në Europë, sa i takon gjykimeve të gjykatës europiane të drejtave të njeriut. Të protestosh është e drejtë e pa negociueshme dhe vendimi i prokurorit është kuazi gjyqësor, që do të thotë është shterrues, e ka ezauruar tërësisht çështjen. Dhe faktikisht vendimi ishte shumë i qartë që protesta është e lishme dhe veprimet e ndërhyrjet e policisë së shtetit janë të palishme.
Pra, policia nuk mund të ndërhy, sepse ne nuk i marrim leje policisë. Ne vetëm dhe jo vetëm ne, po çdo qytetar që ka dëshirë dhe shikon që ka domosdoshmëri për protest, për të protestuar për një arsye të caktuar, duhet vetëm të njoftoj policinë në rastet e tubimeve kur ka grumbullime njerëzish, sepse presupozohet që i kërkon shtetit të ruaj qytetarët që protestojnë, qytetarët që tubojnë. Pra, në protest, policia nuk ruan shtetin, ruan protestuesin, prandaj faktikisht edhe njoftohet. Njoftohet që eja dhe ruaj protestuesin. Ne ishim në forumin ton të pasdites, në ora 7, përpara kryeministrisë, mbledhur një grup me çadra, duke protestuar aty, dhe sa po hapëm një nga çadrat për shkak të shiut, motit me shi, ata më synë dhe njoftuan sikur një vepër e rëndë kishte ndodhur aty, dhe prandaj tani jemi nisur në këmbë, sepse na morën sërish të gjitha materialet dhe arrestuan dhe shoqëruan një nga aktivistët tanë. Dhe po shkojmë drejt komisariatit numër 1. Respektojmë xhamin se I bëjmë thirrje çdo qytetari që na ndjek, na bashkohet drejt komisariatit numër 1, aty ku është shoqëruar një nga aktivistët tanë, një nga qendrëstarët prej 92 ditësh protest. Dua të theksojmë që 3 minuta përpara se policia të ndërhynte, vetë zoti kryeministër, lideri ynë suprem, kaloi dhe sapo dëgjoi thirrjen që atij nuk i pëlqen. Edi Rama, o hajdut, patjetër që mësyu forcat e policisë, rojet private të veshura me uniformën e shtetit, që ne do i shkojmë deri në fund të kësaj betejë, patjetër që tani po shkojmë drejt komisariatit numër 1, do vazhdojmë protestën tonë. Është e papranueshme sjellja përgjatë gjithë këtyre ditëve, përgjatë çdo rasti e policisë shtetit, e atyre që veprojnë me urdhra nga lart, sepse nuk kanë asnjë dokument, asnjë shkresë zyrtare, nuk kanë askënd dhe asgjë zyrtare mbi cilën e bazojnë shoqërimin e aktivistëve, mbi cilën e bazojnë sekuestrimin e mjeteve të protestës, mbi cilën e bazojnë vetë qëllimin e tyre për ndalë protestën. Prandaj, ne nuk do ndalemi dhe patjetër që masivizimi ynë tani do jetë drejt komisariatit numër 1. Nga ana tjetër, Adriatik mendoj që duhet të lajmërojmë të agjencinë e mbikëqyrjes policore. Po ja, po e marr live unë tani ato. Tani po marr live agjencinë e mbikëqyrjes policore, sepse praktikisht pa asnjë njoftim, pa ne brenda zhoj rregull, zhoj ligji në mes të vendit, ë? Dhe këta vinë dhe të rrëmbejnë. Ja sa të mbaroj Ezan. Sa të mbaroj kalon.
Tani unë po marr Agjencinë e Mbikëqyrjes Policore, sepse punoj se pa identifikuar njerëz që mbanin uniformën e policisë së shtetit, erdhën dhe rrëmbyen një nga djemt tan, pse po protestojmë? Një të drejtë kushtetuese, se Edi Rama nuk do të dëgjoj një gjë që me sa duket është fakt. Ai drejton qeverinë më të korruptuar, janë hajdut. Dhe unë po i marr tani live. Nuk po e hap. E po e marr në... Sa duket të ndjekim data live. E di, po e marr në... Po na ndjekin live atëherë, ta marrin në përparësi shërtimin e asaj çfarë ka ndodhur dhe hetimin e punonjësve të policisë së shtetit, sidomos të atyre që ishin pa mjet identifikimi, pa uniformë policie dhe që jepin urdhra kush të shoqërojë dhe kush jo, si të merreshin mjetet tona të protestës. Po marr Agjencinë e Mbikëqyrjes Policore për të bërë një kallëzim në flagrancë praktikisht, se në këtë vend, siç e pat dete hetimet e fundit që u zbulua në Vlorë, 2 punonjës policie, njëri që është shefi i sektorit të krimeve në Kukës, kishin nxjerrë në prit 2 njerëz që kanë vrarë, morët vesh apo jo. Pra me këta nuk ke garanci, domethënë, këta mund të mbajnë uniformë të policisë së shtetit, po këta drejtojnë nga bandat. O hajdut! Edi Rama, o hajdut, o hajdut, o hajdut. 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 Edi Rama, o hajdut. Po shkojmë te komisariati numër 1, sepse asaj zone i përket ai komisariat që ka te kryeministria vendin e Rojës, si më thën, të kompetencës territoriale, dhe kanë rrëmbyer një nga djemtan Mirelin, i cili nuk ka bërë asgjë, praktikisht ka ushtruar të drejtën e tij kushtetuese. Dhe njeriu për të drejtën e tij kushtetuese duhet ta mbrojë atë dhe me jetë, domethënë. Domethënë, ti nuk mund më thuash mua mos ekzisto. Nuk mund më thuash mua mos merr frym, është e drejtë themelore. Nuk mund më thuash mos fol, mos mendo. Domethënë, nëse unë jam duke shkel një ligj, procedo, çom në prokurori, çom në, nuk e di, po nuk mund të më vish të më rrëmbyesh si qytetar, si bandit. Se nuk i pëlqen Edi Ramës, një fakt. Ata na kanë vjedh, nuk e themi ne, thot prokuroria e posaçme, dhe ky është fakt, dhe ata duhet të dorëhiqen. Ata nuk ishin mësuar me protestat gjata, janë mësuar me nga këta që se s'dua të merrem tani, po. Kjo është çështja. Po Elton. E tha vetë se prokuroria ka marrë kompetenca ose ka marrë pushtet së tepërmi tha. Nëse në daljen e tij të fundit ku foli përpara grupit parlamentar të PS-s. Kjo do të thotë që ajo çfarë po bën prokuroria dhe po bën Të pashtu qytetarë që nga të gjoni, po shkojnë drejt komisariatit numër 1, pasi policia bandite Edi Ramës ka rrëmbyer një nga protestuesit përpara protestës së kryeministrisë. Është rrëmbyer një person thjesht që shpejton Edi Ramës, dile hajdut! Puta Edi Ramës! Hajdut, o hajdut! Edi Rama, o hajdut, o hajdut, o hajdut! Edi Rama, o hajdut! O hajdut! Bravo Edona. Hajdut, o hajdut! Edi Rama, o hajdut, o hajdut, o hajdut! Po shkojnë drejt komisariatit numër 1. Pasi një nga qendrëtarët e protestës, një aktivist, një qytetar i lirë, është rrëmbyer nga policia e shtetit vetëm sepse protestonte kundër Edi Ramës. Pra,
komisariatit numër 1. Edi Rama dhe qeveria e tij janë hajdut. Pra po thoja që ajo çfarë i bën përshtypje kryeministrit ton është fakti që prokuroria posaçme tashmë ka filluar të veprojë, ka filluar që të godas aty ku ati nuk ja merr të menja më parë. Dhe tani duke qartësisht se ai ka kaluar në mbrojtje kundër drejtësisë, dhe ajo çfarë bën ai tani, kur s'ka mundësi që t'i përgjigjet prokurorisë posaçme dhe GKK-s, vje dhe merret me qytetarë të tjerë i bie Samarit. Tani çfarë borxhi kemi ne se qytetarët duhen të protestojnë mbi bazën e drejtave të tyre kushtetuese, dhe pse duhet të arrestosh njerëz vetëm me një pretekst të dukshëm për t'i intimiduar dhe për t'i... Kemi qenë ne fëmijët, Rama ka qenë ministrore, merr vesh në 98-ën. Pastaj kryetar bashkie 12 tani 13 kryeministër dhe ja kemi ne fajin këtij, domethënë. Që ky vend është batërdisur, është zbraz nga rinia. Fëmijët tan duan një jetë më të mirë, domethënë këta thonë mos flisni, mos ekzistoni. Protesta është një e drejtë dhe këtë jo vetëm Edi Rama që s'mund ta ndaloj. Jemi duke shkuar të komisariati numër 1, që ka dhe kompetencën territoriale për atë vend ku po zhvillohet protesta. Njëri nga çunat është ndaluar në mënyrë të paligjshme. Në fakt nuk është hera e parë që edhe gjykata i ka shpallur arrestimet të paligjshme nga ana e policisë, pra arrestimet e djemve që kanë protestuar tek ajo protestë që vazhdon për 92 ditësh. Edhe kjo e sotshme absolutisht është e paligjshme, sepse ne të gjithë jemi avokat dhe njohim ligjin shumë mirë dhe dim se cilat janë format e protestës dhe çfarë është e ligjshme dhe çfarë nuk është e ligjshme. Prandaj ne i bëjmë thirrje çdo qytetari që na ndjek nga ky live stream që të mund të na bashkohet aty përpara komisariatit numër 1 në mënyrë që të protestojmë paqësisht dhe të kërkojmë zbatimin e ligjit policisë, ashtu siç po i kërkojmë zbatimin e ligjit edhe qeverisë shqiptare, duke i kërkuar që të dorëzoj hajdutat që i mban në zyrat e tij, hajdutat të cilët janë vërtetuar tashmë qoftë me anë të kërkesës prokurorisë posaçme, por edhe nga gjykata e posaçme. Edi Rama o hajdut, o hajdut, o hajdut. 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 Tani që ta kuptoni pse janë specialista rojet private të Edi Ramës që vinë me uniformën e shtetit. Mbrëmjen e së premtes ne vendosëm kartonin, vendosëm një çadër simbolike, u afruam. Dhe ajo çfarë ndodhi është se sot morën vesh nga mediat, as në mënyrë zyrtare, as nga vetë policia, as nga vetë prokuroria, o hajdut. Edi Rama o hajdut, o hajdut, o hajdut. Edi Rama o hajdut, hajdut, o hajdut. Edi Rama o hajdut, o hajdut, o hajdut. Edi Rama O hajdut, o hajdut, o hajdut. Edi Rama. Ajo çfarë ne morëm vesh sot nëpërmjet medias është se ishin proceduar penalisht 3 persona të protestës. Një ndër ta Adriatiku, i cili është proceduar penalisht për herën e 4, Arditi, i cili po ashtu është proceduar për të disatën herë, dhe një tjetër nga aktivistët tanë, Edi, i cili nuk ka qenë as prezent gjatë protestës dhe gjatë ndërhyrjes së forcave të policisë shtetit. Atëherë lind pyetja. Me qënë si u kujtote emri, kanë futë edhe... Pra, mua më lind dyshimi që policia e shtetit thjesht ka marrë copy-paste emrat në databazën e vetë dhe hajde kujt i bjeri lapsi kësaj radhe për të proceduar penalisht, për të shoqëruar. Edi Rama O hajdut, o hajdut, o hajdut. Edi Rama o hajdut, o hajdut, o hajdut. Edi Rama o hajdut,
hajdut, o hajdut, e Tirana, hajdut, o hajdut, o hajdut. E Tirana, o hajdut, o hajdut, o hajdut. Të gjithë ata qytetarë që na ndjekin, mediat nëse po na ndjekin, i ftojnë të bashkohen para komisariatit numër 1. Është rrëmbyer një nga qytetarët më aktiv të protestës, një nga qytetarët i cili po ushtronte thjesht të drejtën për të protestuar. Domethënë, ajo çfarë kanë menduar qeveria, Edi Rama, banda e tij, se ne do dorëzohemi, se ne do kemi frikë nga procedimet penale, se ne do kemi frikë nga dhuna dhe terrori që është bërë për gjatë 92 ditësh në protestë, por e kanë të gabuar këto mendim që kanë, pasi po e vërtetojmë dita ditës që betejë ku jemi futur është për parime. Prandaj po Elton, na motivojnë më shumë për të vazhduar këtë betejë sa kohë që jemi në të drejtë. Dhe sa kohë që është e vërtetuar që Edi Rama dhe qeveria e tij janë hajdut. Nuk po e themi ne, e vërteton prokuroria e posaçme, e vërtetojnë hetimet. E vërtetojnë faktet dhe dosjet që po dalin çdo ditë. E vërtetojnë ilaçet që mungojnë. Po. Kur policia kërkoi që të zhvendos të protestuesit ndërhyri për të marrë karriket, plasmasa, çadra, dhe ndaj shoqëruan një nga protestuesit tanë të lirë, na u bashkoni, e kanë shoqëruar drejt komisariatit numër 1, dhe po i shkojmë në mbështetje o të gjithë, o asnjë. Në fakt, vjedhja e çuna këtej. Vjedhja e që të kalojnë makina. Vjedhja e Shqipërisë nuk është vetëm çështje prokurorie. Është çështje e një shteti që lëngon. Mjafton të shkosh në spital ku nuk ka ilaçe, ku mungojnë gjërat bazike dhe e kupton që ky vend është i vjedhur. Mjafton të ecësh në rrugë tek këtij vendi për të kuptuar sa i batërdisur është. Mjafton për të parë se çfarë ndodh me administratën në këtë vend, ku vetëm në policinë e shtetit, nuk e themi ne. Sot është raporti i fundit që drejtori që ka shkuar i riu, i komanduari, ka konstatuar sipas të dhënave mbi 500 punonjës policie që nuk shkojnë fare në punë, madje një pjesë jetojnë jashtë shtetit. Dhe ne e kemi thënë janë mbi 3000 punonjës administrate që jetojnë jashtë shtetit dhe marrin rrogën. Ky është vend i vjedhur. Dhe qytetarët kanë një gjë për t'i thënë. Edi Rama, o hajdut, o hajdut, o hajdut. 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 Dhe e vërteta është që erdhën sot pas një letër në mënyrë barbare me ca njerëz që thjesht po protestojnë se nuk jemi dakord me këtë që ndodh, 92 ditë rezistencë, dhe këta vinë dhe rrëmbejnë një nga njerëzit. E rrëmbejnë për hajdutin, për hajdutin. Edi Rama, o hajdut, o hajdut, o hajdut. Edi Rama, o hajdut, o hajdut. Edi Rama, o hajdut, o hajdut, o hajdut. Edi Rama, o hajdut, o hajdut, o hajdut. Kush bacaj, ma gjithë që kerion ba. Hajde artit, edhe bacaj. Zëruan banditët që ta përfundojnë grabitjen, vjedhjen dhe aksionin kundër shqiptarëve. Po shkojmë te komisariati numër 1. Kanë rrëmbyer një nga protestuesit demokratik, një nga njerëzit që as ka hedh molotov, as ka godit me armë, as ka thyer ndonjë xham, as ka gjuajtur ndonjë polic, as ka sharr ndonjë njeri. Thjesht e kanë rrëmbyer pse qëndron përballë kryeministrisë duke i thënë atyre që janë hajdut. Sepse ky është fakt. Ky është fakt. Nuk e themi ne, e thot çdo njeri në Z, e thot çdo njeri në tavolinë, madje një pjesë e këtyre të administratës, këta që janë bashkëpunëtorë të Edi Ramës, që e vjedhin këtë vend, një pjesë e tyre e thonë me krenari, kemi nga 7-8 shtëpi thonë. Punojnë për hipoteka dhe ka nga 7-8 shtëpi. Ndërkohë që qytetari i zakonshëm nuk ja del dot. Do të kesh 7 shtëpi, po. Punon në privat atje dhe bëjmë djerës, jo duke vjedhur qytetarin. Hajdut! Maskarenj! Hajdut! Hajdut! Thoja një dhe një. Hajde, fort. Hajde, Erion. Edi Rama, hajdut! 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 Edi Rama, hajdut! Të nderuar qytetar,
Ne jemi këtu sepse drejtat e njeriut po shkelen. E drejta e protestës garantohet te neni 44 i gjykatës kushtetuese, i Kushtetutës Shqipërisë. Dhe garantohet te neni 11 i Kartës Europiane të Drejtave të Njeriut. Ne nuk pranojmë që policia të sillet si bandit. Jemi këtu përballë komisariatit numër 1, të kërkojmë llogari për shtetin, kundër antishtetit. Poshtë hajdutët! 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 Mireli! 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 O hajdut, o hajdut, Edi Rama, o hajdut, o hajdut, O hajdut, Edi Rama, o hajdut, o hajdut. Edi Rama, o hajdut! O hajdut, o hajdut! Para shpjegoj që as avokati mos vjen. As avokati mos vjen. Dhe njerë, unë jam avokat Adriatik Lapaj, numër licence 9268. Zoti avokat më do të Avokat Adriatik Lapaj, numër licence 6925 verifikoje. Po, do vete, po, pa. Edhe politika dhe ligjor si doni ju më gjitha i kemi. Po, faleminderit. Edhe Elton Laska, Leon Ligji 2. Po, pa tjetër, mirë mos ka vërë. 6, 7. Edi Rama, o hajdut, o hajdut, o hajdut! Edi Rama, o hajdut, o hajdut, o hajdut! Edi Rama, o hajdut, o hajdut, o hajdut! Edi Rama, o Për të bërë disa leksione procedurale për oficer të policisë shtetit. Edi Rama, o pejmarrës, o Pejmarrës, o pejmarrës, Edi Rama! Jam unë, jo politik. Avokat politik. Edi Rama, o hajdut, o hajdut, o hajdut! Edi Rama! Hajde, Ardit, hajde dy fjallë. Po mirë ne, po ti nga Suedia qdo, Pasha Zotin, për të mollin zët, vetëm pëjtorme për Shqipëri, se unë i kam 2 herë rogën e Tiran se kam. Do që ja jep me bank, 2 herë, sa me rritiran më marrë të Suedi. E ka mojë këto. Ama po nuk ka mojë me po ftyrat tujat mërzitëna e pengmarse. O e Tirama, o e lëshaj popin, Allah, e të vojnë kemu dërzu. Allah, Mireli, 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 Mireli. E, po një shishet e ujt, Allah, që i marrin i dama. Edhe shishet e ujt në i marrin, Allah. Për sekuestrim. Vetëm për avokata, ama s'keni frikë se kena sot dëni. Që se s'baneja, dënin e tjetër tuja tyne. Do që e prej Suedijet. Jemi te komisariati numër 1, sa po na kanë rëmbyer një nga protestuesit, Mirelin. Mireli është djalë model, madje Mireli është nga ata që shumë nga këta policisë i ka trajnuar te shkolla e sigurisë, po regjimi këto nuanca ka. Regjimi ja më kujtohet këtu një ish police, nuk po ja përmend emrin se unë e kam e njoh mirë, Mikesh, që i prishën shpinë. Dhe këto ka regjimi, të prish shpinë edhe pse e policë, të rrëmben edhe pse je njeri që i ke dhënë mësim policëve, dhe të arreston edhe pse je avokat, je doktor, je arkitekt, vetëm e vetëm pse lufton kundër hajdutëve. Ndërkohë, Belindën i bëjnë pritje me lule edhe ceremonirat jashtëzakonshme, sepse duan t'i bëjnë dhe karshjuak. Këta që mbrojnë pushetin, se unë jam djalë i rritur. Unë jam i rritur në një shtëpi me uniformë. Unë e kam pas babajnë punojnës policie që ku kam lere derisa kam i shkollë të lartë, me thënë drejtën dhe mbaj mënd në shtëpi vetëm uniformë policie. Madje edhe në familje kemi pas 8 ushtarak, kështu që e njoh mirë këtë sektor.
Po e vërteta është që këta shumica janë pa shtëpi. Ja u them unë. Janë pa shtëpi dhe i shërben një sistemi që nuk di sa ka. Këtyre që i peshojnë e nuk i numërojnë më parat. Fëmijët e këtyre ikin në emigrim, ndërkohë që fëmijët e atyre shkojnë në shkollat më të mira të botës me parat e vjedhura të këtyre. Ja, këta rrinë me një uniform në vit, ndërkohë që ata blejnë të brëndshmet nga 1.000 euro. Kjo është e vërteta. Këta rrinë me një palë këpus të vit, madje i blejnë vetë. Ndërkohë që ata ndrojnë 3 palë në dit, 1 palë në mëngjes, 1 palë në drekë, 1 palë në darkë. E vërteta është që kur i shoh punojse policistë për kryqëzime, ja ikin se e din të vërtetën, është kjo e vërteta. Kur i shohin për kryqëzime, që ajo bluza, një bluzë kanë gjithë verën, u bëhet si harta e Afrikës, nga djersa, dhe i lën 8 orë në kryqëzime atje në Pikë të Vapës, apo i lën në kryqëzimet e Shqipërisë, se nuk i merr një makinë t'i çojnë puna apo t'i marr nga puna. Në rregull? Ndërkohë këta rrinë me shpunë me nga 10 makina në Republikën më të varfër të Europës dhe kryeministri i vendit lëviz me avion personal që kushton 15.000 euro ora. Dhe ne na thon mos dil protestosh. Kjo është çështja. Ndaj ne i themi, Edi Rama je hajdut, je hajdut, je hajdut. Edi Rama hajdut, hajdut, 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 hajdut. Mirelin, Lironi Lironi Mirelin, Lironi Mirelin, Lironi Mirelin, Lironi Mireli, Lironi Mireli, Lironi Mireli, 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 Mireli. E vërteta është që në këtë republik të gjithë janë sklever të Edi Ramës. Po, e vërteta është kjo, që të gjithë kanë frikë për rrogën, sepse kanë katandis republikën të buka e gojës. Një pakic band që ka marrë penga dheun, dhe ne që guxojmë të flasim, nuk na lën, na dhunojnë, dhe është të shpitare e gjithë republika. 92 ditë kemi ne, 92 ditë, pa ndaluar protestën, ditë natë, në shi, në të ftohtë, në lagështirën e natës, në luft me bandat që na i dërgojnë natën, atje këta të krimit që na kërcënojnë, po vinë dhe këta të krimit pa uniform që na kërcënojnë, pasaj pasi nuk ja dalin ata, vinë drejtusit e bandave që kanë hyrë policinë e shtetit dhe kanë marrë peng, e din mirë gjithë policët, e din mirë gjithë oficerët e ndershëm, që janë peng të bandave të atyre të cilët e kanë marrë peng të vend. Kjo është e vërteta e madhe. Dhe ne do flasim, nuk do ndalemi me çdo çmim, sepse njerë kemi lindur, njerë do vdesim. Jo si dele. Mireli, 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 Mireli. Në fakt, policia e shtetit, në vend që ta harxoj kohën për të larguar oficerët e inkriminum, si Rezart Kuçi, i cili drejt për drejt nga SPAK akuzohet për disa akuzat rënda, dhënje informacioni grupeve kriminale, transport i lëndëve narkotike, grupi strukturuar kriminal, dhe ne themi pse nuk arrestohen njerëz që qesin drogë në Shqipëri, po këta janë vetë, ta në vend që të merren me kriminalet e vërtet, merren me ata njerëz cilët protestojnë çdo ditë për dinjitetin e tyre. Vetëm për vitin 2025 nuk i dihet sa është numri i oficerëve të akuzuar nga AMP-ja për bashkëpunim me struktura kriminale. I drejtohemi nga këtu. Ministri i ri, mos u merr me ne. Ne s'jemi trafikant, s'jemi vrasës me pagesë. Nuk jemi njerëz liq. Ne duam adheun. Kemi lënë punën. Kemi lënë ëndrrën tonë. Kemi dhënë dorëheqjen. Që ky vend bëhet më jetueshëm. Kam veshur 18 vite uniform. Dhe vetëm arsye për cilën dërzova është një dhe vetëm një. Që vendi jonë bëhet më jetueshëm. Të ndahet një herë për gjithmonë krimi nga policia, nga parlamenti,
dhe nga të gjitha institucionet shtetërore. Është bërë e motës që për të futur në punë do vesh tek një grup kriminal që të temëroj drejtor. Po ne nuk studuam për të bërë vasal të krimit. Ne studuam me djers, me dignitet, shkëlqyem. Nuk mund ta ulim kurrizin të ata cilët fitojnë çdo ditë para nga djersa e njerëzve të lirë. Bravo! Po ka gjëra me cilat duhet merret policia e shtetit ja shumë. Mund të numëroj me qindra. Na thonë ne keni pa pik turbi, keni uzurpuar vendin atje, keni pushtuar tokën. Po pushtohen me miliona metra katror ndërtim gjithë Republikën e Shqipërisë. Po shtohen kati dita ditës, si të ky pallati këtu e dini mirë ju, ka qenë para një javë mund shkoni ta verifikoni a që i KMT apo jo, një informacion i fundit i cili po vjen tani me mesazh. Te pallati përballë jush, sa kate ka? Ky përballë. Ka qenë i KMT-ja për verifikim, jo më lart se sa ditë javën që kaloi. Nuk i shohin. Ta nuk e shohin tu nga postobloku, se sa kate ka hypa i pallati atje. Vetëm çadrat e kampingut shohin. Po shikojnë ato karriget tona që kemi bler me djers. Me djers. Shishet e ujit, Allah, shishet e ujit. Nuk jemi kriminal. Nuk shesim drog. Shesim vetëm dije, dhe asgjë tjetër. Problemi është që nuk shet drogë, po të shitje drogë do ishe me këta. Mireli! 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 Në fakt, e vërteta është që unë kam të pules për punojnës e shtetit, policisë, po ata punojnës policie, të cilët bashkëpunojnë me krimi dhe të cilët kanë gradat me pash në supe dhe nga ana tjetër bëhen besnike të verbër të pushtetit, të autokracisë, të diktaturës, nuk e meritojnë dhe nuk do të jenë më pjesë e policisë së shtetit një ditë shumë shpejt. Nuk do të jenë më pjesë e policisë së shtetit, sepse nuk përfaqësojnë me denjësi atë uniformë. Një punonjës i ndershëm policie, një oficer policie duhet zbatoj ligjin. Çfarë do urdhri të marr politik nga drejtuesit politik duhet kuptoj që ajo është policia e shtetit shqiptar dhe jo policia e Partisë Socialiste të Edi Ramës. Dhe unë ju them, çdo punonjës policie me grad që nuk zbaton ligjin do të përgjigjet para ligjit. Sepse jeni duke u shërbyer hajdutrisë e Edi Ramës. Dhe ato justifikimet që nuk kemi ç'bëjmë, se na urdhrojnë, nuk vlejnë. Ju jeni aty eksaktësisht që të mos i urdhrojnë. Eksaktësisht që të mos i bindeni urdhrave politik. Ju jeni aty sepse si Edi Rama, si Adriatik Lapaj, si Hasani, si Hyseni, pavarësisht funksionit që ka, duhet jetë shteta si barabarti kësaj republike. Sepse fëmijët tuaj rriten këtu dhe duhet vazhdojnë të rriten e të jetojnë këtu. Sepse niprit tuaj duhet vazhdojnë këtu. Dhe ndaj, sjellja e cila ka në majtë të gojës justifikimin se nuk kemi që bëjmë, se na vin urdhra nga lartë. Çfarë urdhrash? Ku janë letrat? Ç'është kjo polici që funksionon pa urdhra me shkrim? Ç'është kjo polici që funksionon me urdhra në WhatsApp, me telefonata? Çfarë policie është kjo? Si në puna Zdreqit. Përveç se krimit. 2 shtetas shqiptar, 2 qytetar në Vlorë janë vrarë nga kolegët tuaj që i kanë dhënë informacion krimit organizuar. Nuk e them unë, e thot Spaku. Ja këta u drejtojnë ju. Krimi organizuar. Që mbron ata që blejnë votën, që mbron ata që kanë lokalet e drogës, që mbron banditët. Nuk e kanë bërë unë, e kanë bërë drejtuesit tuaj. Punojës policia atë, që ishte shoferi ati që u vra në Rinas. Shoqëronte si bodyguard një përfaqësues të krimit. Ja këta u drejtojnë. Dhe pastaj thonë, na erdhën urdhra. Kështu na thanë, kështu na urdhruan. Cili urdhroi? Ligji. Ligji apo Edi Rama? Hajduti. Edi Rama, o hajdut, o hajdut, o hajdut. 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 Dashur qytetar, jemi te komisariati 1. Këtu kanë rëmbyer
një nga djemë dhe nuk na thona është brenda ajo, Mireli, se them kemi merak se thoni ju mua në një shtet të rregullt, si mund paraqitet një tokë me 25-30 persona me uniform, më shumë, qa 30, më shumë qenë. Dhe pa një letër, pa një dokument, të vi dhe kur ti nuk je në kushet e flagrancës, apo vristim në njerin e more se nuk pash gjunë atje. A mos kishim në një tonelat drog ne atje more. A mos kishim në një arsenal armësh ne mo dhe na kapën në flagrancë këta. Ne nuk I kishim këto mo. Ne ishim duke protestuar dhe vjen një tuf njerëzish se nuk dua të ofendoj njeri dhe marrin djalin aty dhe ne nuk dim ku e kanë quar tani. Kemi ardhur këtu nuk na thon gjë. Ç'është kjo marrje pa një dokument, or zotri, ka një procedurë, ka një rregull. Ç'a është ky shtet? Ç'a shteti është ky më? Si mundet më të funksionojë në këtë mënyrë? Si mundet më? Kaloj 3 minuta para e Dirama e njëjta gjë ndodhi dhe partije. Hajde më e don thoje se do thonë që e thot Adriatiku, si është e vërteta, tregoje të vërtetën. Ashtu siç mbrëmjen e të premtes, njëjtën gjë sa herë që kalon kryeministri I vendit, sa herë që qytetarët ja thonë me zë të lartë që ai është një hajdut, sa herë që ne ja këndojmë këngën që ai është një hajdut, nuk vonojnë 5 minuta dhe forcat e policisë së shtetit vinë, marrin çadra, marrin karrige, marrin çdo mjet I cili në çdo vend të botës lejohet për protestën. Unë dua të ndaj edhe një fakt tjetër me qytetarët që na ndjekin, me ata që nuk mbasës më kanë ndjekur kur fola që parë. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka një precedent të një proteste demokratike që ka rezistuar 44 vite, është që nga viti 1981, dhe protestuesit aty mbajnë një plasmas, mbajnë disa çadra dhe protestojnë për të drejtat e tyre. Nuk shkon policia, nuk shkon shteti t'u heq, nuk u konsiderohet e paligjshme. Kurse tek ne pse protestojmë, pse I themi Edi Ramës që je hajdut, sepse është e vërtetuar që je hajdut ti dhe qeveria jote. Hajdut, o hajdut, o hajdut. Edi Rama, o hajdut, o hajdut, o hajdut. Edi Rama, o hajdut, o hajdut, o hajdut. Edi Rama, o hajdut, o hajdut, o hajdut. Nuk kanë kaluar as 5 minuta, mendoj nga momenti kur ne I kemi kënduar këngën e përhershme, refrenin e përhershëm kryeministrit vendit, ku forcat policisë, nuk e di nëse është e mundur ta transmetojmë. Ora është 19:26. Hajdut! Edi Rama, o hajdut, o hajdut, o hajdut. Edi Rama, o hajdut. Pra ora është 19:26, kur është bërë kjo video që ne ja kthejmë refrenin e përhershëm. Dhe do ju tregoj një video ku policia e shtetit vjen dhe bukur se vinë më shumë forca të rende dhe të policisë shtetit se protestues. Vinë më shumë roje private në uniformën e shtetit se sa protestues. Vinë edhe ata shefat e tyre, të cilët nuk kanë guximin sjellin një shkret zyrtare, të cilët nuk kanë guximin dhe sinqeritetin dhe moralin qoftë dhe ta sti profesioni që ushtrojnë. Të tregojnë ku e kemi shkelur ligjin, por vinë si bandit dhe u thonë, kafni këtë, largoni atë, bëni atë, po pse mo bandit jemi ne? Që nga protesta në protestë janë shoqëruar, arrestuar, ndjekur penalisht qytetar që kanë dhe profesione të nderuara, se hajde sikur në mesin tonë të kishin pasur ndonjë qytetar I cili provokon, I cili bën gjeste, bën veprime të cilat janë në kundërshtim me ligjin. Në protestat tona janë shoqëruar jurist, janë shoqëruar inxhinier, janë shoqëruar avokat, janë proceduar penalisht qytetar që vetëm e ngrenë zërin për padrejtësitë e këtij vendi. Tani unë nuk e di gjithë ata qytetarë që na ndjekin çfarë presin, edhe ata policë të ndershëm, policisë shtetit që thonë nuk kemi çfarë bëjmë, keni çfarë bëni. E keni diçka shumë të dinjitetshme në dorë. Hiqni kapelet, hiqni uniformën dhe t'i bashkoni vendit dhe të mirës vendit. Ky është momenti, nuk do keni moment tjetër në histori. Nëse I shërbeni hajdutëve, nëse I shërbeni të korruptuarve dhe urdhrave të padrejtë të Edi Ramës dhe shefave të Edi Ramës policinë e shtetit, edhe ju jeni bashkë me ta. Edi Rama, o hajdut, o hajdut, o hajdut. Edi Rama, o hajdut, o hajdut, o hajdut. Edi Rama, o hajdut, o hajdut, o hajdut. Që ta kuptojmë të gjithë qytetarët, e drejta e protestës është e garantuar. Çfarë do të thotë kjo? Dhe dua të sqaroj edhe një herë qetësisht situatën e njoftimit që ne I bëjmë policisë apo që çdo qytetar I bën policisë. Njoftohet policia e shtetit kur ti proteston
sepse policia ka për detyrë të ruaj. Në rast se ti gjuan institucionet apo dëmton institucionet, atëherë ata sigurisht janë të detyruar të mbrojnë edhe institucionet. Por jo pa dëmtuar asgjë, pa dëmtuar askënd, pa prekur qoftë edhe një xham apo një lule, të vinë dhe të kapin në mënyrë banditeske qytetarët e lirë, kjo është shkelje. Ju lutem kuptojeni këtë gjë, është shumë e rëndësishme që të gjithë të jemi minimalist në njohjen e ligjit sa i takon kësaj. Ndërkohë, shoh me sy të lirë që oborri i drejtorisë i komisariatit numër 1 është i mbushur me monopatina dhe me motor të sekuestruar. Sepse kjo është policia që nuk kap kriminelin, nuk kap hajdutin, nuk kap narkotrafikun, por kap qytetarin e lirë, atë që përpiqet të gjejë një zgjidhje në këtë qytet. Pra, ideja është që ne kemi protestuar edhe për monopatinat, sepse në mbrojtje të tyre dhe gjithë përdoruesve të tyre, shteti duhet jetë i fuqishëm ta rregullojë problemin dhe jo thjesht të frenoj diçka që nuk e kontrollon dot, nuk e komandon dot. Në një qytet si ky yni, ku është tërësisht i bllokuar trafiku, qarkullimi, qytetarit e kanë zgjidhur me monopatina, por policia i ndalon sepse nuk e ka kapacitetin ky shtet që t'i rregullojë ato me ligj dhe me rrugë të përshtatshme, me rregullore të përshtatshme. Prandaj edhe Mireli, si djalë shumë i edukuar, i formuar, i shkolluar, ishte duke protestuar përpara kryeministrisë, përpara hajdutit numër 1 në këtë vend, që erdhi me synimin për të bërë shtet, por faktikisht e vodhi shtetin dhe e rënoi aty ku nuk e ka rënuar askush më parë. Dhe mendoj që situata, besoj fort, që situata është alarmante në këtë rast, situata në Shqipëri është alarmante, sepse duhet që shqiptarët të ngrihen për të mbrojtur vendin e tyre. Edi Rama, o hajdut, o hajdut, o hajdut. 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 I gjithë shteti në këmbë për Mirelin. Ndërkohë ju e dini çfarë ndodhi në aeroportin Nën Tereza, se si u vran njerëzit në mes të ditës, me bashkëpunimin dhe mbulimin e policisë së shtetit, se të gjitha do dalin në dritë një ditë. Nuk fshihet asgjë sot, asgjë nuk fshihet. Por polici nuk kishte atje në aeroportin e vetëm ndërkombëtar funksional që kemi në Shqipëri, nuk kishte polici, por policia është ngritur në këmbë nga të gjitha komisariatet e mundshme për Mireli, për një protestues të lirë i cili vetëm me fjalë i thot kryeministrit që je hajdut, sepse është hajdut dhe kjo do provohet hajdut. Edi Rama, o hajdut, o hajdut, o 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 hajdut. Në shtet normal, kur ata që punojnë për shtetin shikojnë që ka vjedhje të këtij kalibri, duhet që absolutisht të heqin kapelin në rastin e policisë së shtetit, të lënë uniformat në rastet e mjekëve, infermierëve, të lënë punën në rastet e mësuesve dhe të dalin masivisht të protestojnë. Po nuk protestuan këta që e shikojnë nga afër vjedhjen, korrupsionin, shtypjen që ju bëhet vetë atyre, sepse kemi raportime se si vetë këta shtypen nga eprorët e tyre, se çfarë modeli të shëmtuar kanë vendosur të punës së shtetit. Nëse nuk dalin këta, atëherë kuptojmë që kemi arritur në një shtet autokrat. Ne jemi në pritje të lajmeve ndërkohë nga Mireli, sepse askush nuk na komunikon se çfarë ka ndodhur me të. Mireli, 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 Mireli.
shtohen përforcimet për të hetuar Mirelin. Ndoshta duhet ndezim kompjuterin ose nuk e di, mund të ketë edhe nga problemet kësaj natyre. Është shumë e rëndësishme që çdo qytetar që na ndjek kuptoj që Edi Rama dhe policia na kanë vjedhur vetëm mjetët e protestës. Por imagjinojeni sa shumë ju kanë vjedhur ju, kudo që jetoni, në çdo fshat dhe në çdo qytet të Shqipërisë. Ju ka vjedh pronën, ju ka vjedh tokat, ju ka vjedh pasurinë, ju ka vjedh biznesin, ju ka larguar familjet në emigrim, ju punoni çdo ditë dhe Edi Rama ju vjedh çdo ditë. Ju punoni dhe lodhuni çdo ditë dhe Edi Rama ju fut në vllavrasje me njëri tjetrin për pronën tuaj. Prandaj ne protestojmë prej 92 ditësh tek kryeministria. Prandaj ne besojmë se Edi Rama është ai i cili drejton çdo pislik në këtë shtet. Prandaj ne u bëjmë thirrje gjithëve ju që na ndiqni. Për çdo problematikë që ne kemi, nuk është më koha as për parti, as për logo, as për kauza të ndara. Duhet kuptojmë që kemi një armik të vetëm, dhe ai armik është Edi Rama dhe banda e tij. Nuk ka rëndësi sa fytyra ministra shndron ai, nuk ka rëndësi se bën një emër dhe heq një emër, nuk është kjo. Të gjithë do bëjnë atë që ju urdhëron ai, të gjithë do bëjnë atë që i lejon ai, sepse u ka lejuar të na vjedh. E dini ç'do thotë na vjedhin dhe jetën dhe të ardhmen këto vend. Ne po protestojmë prej 92 ditësh. Ata mendojnë se ne do kemi frikë, se ne do të rrhiqemi, mendojnë se me dhunë dhe terror, se me arrestime, se me shoqërime prapë do na ndalojnë. Kur ne nuk po trembemi, kur ne jemi një brez i cili kemi vendosur ta themi me zë të lartë vërtetën, luftojmë edhe për ju që ndoshta se keni mundësinë të bashkoheni çdo ditë, atëherë duhet kuptoheni që të paktën një herë vetme, një ditë vetme, duhet bashkoheni aty në shesh, bashkarisht gjithë, për pronën, për biznesin, për rrogën, për pagën, për të drejtat, për krimin, për sigurinë e fëmijëve tuaj në shkolla, për ilaçet që mungojnë, për ilaçet që janë shtrentuar dhe Ministria e Shëndetësisë thotë që nuk ja ka ide se çfarë ndodh në këtë vend. Dhe kuptoni vetëm nëse merrni deklaratat e atyre që udhëheqin dhe drejtojnë institucionet e këtij vendi, e kuptoni se sa shumë na vjedhin. Prandaj ne jemi sot tu patjetër për Mirelin përpara komisariatit numër 1, por jemi çdo ditë përpara kryeministrisë, jemi edhe për ju, prandaj duhet bashkoheni, mos u bashkoni për ne, mos reagoni për ne, për asnjërin prej nesh që është sot tu, reagoni për veten, për familjet tuaja. Është koha të reagoni dhe të dilni përballë këtij regjimi që po na vjedh për ditë. Mireli! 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 Në fakt, për ta thjeshtuar pak situatën, ne kemi 92 ditë që ushtrojmë të drejtën tonë kushtetuese për të protestuar. Tani, i keni dëgjuar si thonë kur i djegin dhe i përcovojnë si mahonjat me molotov? Me u zbutet zëri aty edhe thonë, këta, ta ashprit, këta, guerrilët, këta, banditët. Ndërkohë ka dhe i modele aty që nuk po djegin me molotov. Qa bëjnë këta? Bëjnë cuba. Vine dhe i marin, u marin dhe karrigen, u marin dhe kartonin. Pra nuk e duan modelin e qytetarisë. Duan të manipulojnë juve. Kjo është çështja. Çfarë po ndodh tjetër? Nëse ti që më dëgjon, ke apo ke pasur të sëmurë me kancer në shtëpi, që ta bëjmë më të thjeshtë. Kur ke shkuar te onkologjiku, të kanceroatu, ke gjetur receptin? Ke gjetur për leuqemin e fëmijëve me tatrozate 50 mg? Ke gjetur asparagonoza si quhet se si dim tani dhe të gjithë termat? Po ti që vuan nga hemofilia, kur ke shkuar të kanë dhënë faktor 8 dhe faktor 9, aq sa duhet që ti të jetosh me dinjitet? Jo, nuk të kanë dhënë. Dhe këte di nga profesioni, qartë. 80% e ilaçeve që u duen nuk u japin. Sepse i vjedhin. I vjedhin. Po kur keni pas në një njeri që u duhet bënde tromboektomi, apo dermatoskopi, ke parë ti të shkojnë, keni parë ju që nga të gjoni të ketë aty në spital, pa isje për tromboektomin, po për dermatoskopin, keni parë të ketë, po kur shkoni për të bërë një analizë, në fundë muaj, të thonë që kam baruar kitet e analizave, ja prandaj, po kur keni shkuar për të marrë, ku keni shkuar për të marrë. Bëj drejtor. Bravo, se bëj drejtor. O fshatar!
Fike më motorin dhe fshatar. është dita ndërkombëtare e grave. Është avokate. Fshatar. Ka dëshkresën e lejtë. Ka shkresën. Do shkoj deri në rëndësim thuaj. Ka shkresën. Ju lutem se jeni gabim. Është avokate jam, ka shkresën. Po është avokate, mor zotri, është avokate. Bravo. Shtyje se po është drejtoresh, shtyje. Është avokate. Mos e pret, mos e pret. Është personi ligjor. Mos e pret. Mos e pret. Sa voleta, Sa herë do të me ju lani ju? Kujdes me me. Mos e pret atë. Njere pra, unë dhe është avokate. O do putemi gjithë pra. Është avokate, Uli durt, fol sigurisht me fol. Uli dorën. Unë vazhdoj për matën të drejtë ashtu. Ku e gjen drejtën? Ma trego drejtën që nuk në gratë. Se sot i kishit zjera ju gratë politë sa donja i keni. Është avokate, ke lexuar ndonjë ligjin? Unë lexon ai ligjin. Lexoni më ndonjë ligj. Ai e çon për pajtues ligjor. Nuk është mëkat. Është avokate, ka të drejtë ligjit. Ka dëshkresë ligjina. Madi. Ska gjë, nuk punon. Jo, nuk ka gjë se kam. Ja pra, shiko tani. Është qesharake e gjitha, më është groteske. Se këta, qa ti thua se unë e di që nuk është problemi me këta, është problemi me ata lartë, sepse ata ka ndërtuar një shtet personal, më këta janë thjesht me uniform, po nuk janë punojës policie, se nuk e kanë idenë e ligjit. Unë i du me gjithë shpirt, po nuk funksionon kështu më rëva. Ka një ligj për avokatin, dorin është avokate, këta i thonë mos hyrë. Nuk e di do me thë. Nuk e di. Ka një normë, more. Mund të jetë ky më nesër, mund të jesh vetë më nesër, e keni idenë apo jo, se ka një normë, ka një rregull. Ja, doli, vrau njeri, ja nuk vrau njeri. Sa veta vrave, Dori? Sa vrave më Doro? Vodhe më i gjëfënda. Po shefi thot, lëreni thot se dikush e dinte. O fshatar! Fakt, prej 92 ditësh, do gjë është qesharake. Dua t'i rreshtoj pak gjitha parregullësitë që janë kryer nga policia e shtetit në këto 92 ditë. E para, që me sekuestrimin e gjeneratorit, ne i Tiranë që disa qytetarë duan të protestojnë. O hajdut, Edi Rama, o hajdut, Edi Rama, o hajdut. Edi Rama, o hajdut, Edi Rama, o hajdut. Dhe, mbasi drejtojmë me shkres, Bashkia Tiranë as përgjigje nuk thënë. Dhe, gjendet mundësia tjetër që mund të vërë pajisën të punë, dhe është generatori. Merret generatori, sekuestrohet me urdhër nga lartë. Zotri, kodi penal, në asë një pikë nuk thot asë një nen me urdhër nga lartë. Rikthehet, nuk zën mend me këtë, por përsëri në protestën e radhës, vinë dhe sekuestrojnë çdo gjë që gjejnë aty, karrige, plasmas, ujë, bukë, edhe tavat me byrek. Një muaj mrapa, një prokuror i çështjes i cili e lexon me detaje, shprehet qartë që e drejta protestës është një drejtë universale dhe njerëzit janë të lirë të protestojnë siç duan, me çfarë duan dhe si e duan. Dhe të gjitha sendet rikthehen mbrapsh. Përsëri këta zotërit sot vazhdojnë bëjnë të njëjtën gjë. Po në këtë komisariat kam qenë personalisht personi bashkë me Dison Haken, i cili ka marrë në dorëzim sendet e sekuestruara, që ishin karrige plasmas dhe karton, përsëri sekuestrojnë karrige plasmas karton. Pra ne duhet vim këtu çdo një herë muaj të marrim karriget që këta na sekuestrojnë dhe të na i marrin në mënyrë periodike nga 10 nga 10. Është qesharake. E para, si një ish koleg, më vjen turp me të vërtet që njerëzit kur vinë në një protest nuk e dinë që rreth parë, përpara se sekuestron sendet, e para punës i drejtohet njerëzve për palishmërinë. Cili është njeni që po shkelin? Bërja zhurmë në protest, prishja rendit e qetësisë publike gjatë protestës. Ora, protesta është për të protestuar, nuk është me fjetë gjumë. Me fjetë gjumë flem shtëpi. Zaptimi vendit ku do kryeni protestën, por prandaj dhe ne ju deklarojmë që nga kjo datë pa afat do qëndrojmë në shesh
derisa kjo qeveri e korruptuar të bjerë, edhe vendin e kemi përcaktuar. Nuk e kuptojmë me fjalë se si mundet nga mëngjesi deri në darkë policia e shtetit tjetër në palishmëri totale. Dhe nuk u vjen turp. Vazhdojnë përsërisin të njëjtën gjë. Në vend që t'i thonë atij drejtuesit, zoti drejtor, kemi kaq herë që gabojmë, edhe prokuroria na ka vënë duke që jeni gabim, por këta zotërit, nga që janë ushtar Partisë Socialiste, nga mëngjesi deri në darkë, din vetëm urdhron si urdhron, si kone qof largut. I mbaj në nyqën! Shpresoj që kolegun tonë ta lirojnë sa më shpejt, sendet që na morën përsëri sot na i dorëzojnë sa më shpejt, se i blejmë me shumë djers, punojmë shumë që nga ajo që ne fitojmë të harxojmë dhe diçka për të përbashtën. Unë du me do vetëm një muhabet që nulli dje, po është disa punëtor që janë me këto transportin e ushqimeve, Voltin, që këshin dalë protest, po ajo që mbani ma shumë për mu mërzit ishte qeshte, sepse protestoshim se do të zëvendësoshin me shtetas të huaj. Dhe kjo, o hajdut, o hajdut, o hajdut, Edi Rama, o hajdut, o hajdut, o hajdut, o Edi Rama, o hajdut, o hajdut. Edi Rama, o hajdut, o hajdut, o hajdut. Edhe nuk jam kundra të huajve, po ajo që është qesharake është se ne shqiptarët po emigrojmë. Pra nuk është të thonë që ne na mungojnë punëtor, se vërtet unë kam emigruar në Suedi në 2005, po Suedia kishte nevojë për punëtor. Edhe kështu normal kishte vënë për ne që të emigroshim. Po shqiptarët të emigrojnë, që të vinë disa tjerë nga emigracionit punojnë në Shqipëri, këtë vllak u mërzita shumë dje. Kur e nigjova, u mërzita jashtëzakonisht shumë. Tash unë kam marrë vendimin për mu kthyn këtë vend. Edhe do kthehem, do luftoj më sa kam forcë, i vetëm, por jo i vetëm, kam disa çuna e gocat mrekullueshme këto. Ju lutem gjithve valla, ju lutem gjithme. Këtu asnjëri nga ne nuk ka dalë për se ne na mungon një diçka ose kërkojmë diçka. Jemi gjithë kompletuar, shkolluar, të rrirë, por thjesht dojmë që edhe ju vini te ne, jo ne te ju. Jemi në ditën e 92 të përballjes me Hajdutërinë dhe në këto 92 ditë fasada e njeriut që pretendonte se ishte një njeri kontemporan i cili kishte dozat forta demokratike brenda tije, i cili nuk i dhunonte njerëzit, po shkërmoqe dita ditës, një njeri që ka frikë nga çdo e vërtet, një njeri që ka frikë që njerëzit i thonë të vërtetën aty kur kalon, ka frikë nga një çadër, ka frikë nga 20 karrige, ka frikë nga 50 rinj, ka frikë nga e vërteta, ka frikë nga e vërteta. Ka frikë nga Dhe e vërteta është që dy rrugë ka. Ose Edi Rama duhet na çojnë për shpifje dhe ne të na dënoj gjykata, se nuk përfaqëson Hajdutërinë, ose atë sa do të na heq ai ne, sa do të na largoj, nuk do t'i iki më hija e Hajdutërisë, sepse vetë e vodhën Shqipërinë. Nuk ja ka Mufajn, nuk ja ka Mensuri, nuk ja ka Arditi, nuk ja ka Eklanti, nuk ja ka Visi. Edi Rama, o hajdut, o hajdut, o hajdut. Edi Rama, o hajdut, o hajdut, o hajdut. Edi Rama, o hajdut. Pra, nuk ja kemi ne fajin. Madje, na e ka ai fajin. Pse na e ka ai fajin? Sepse para 13 vitesh kur erdhi, tha do bëjmë shtet, tha. Dhe ne, masivisht qytetarët, e votuan, e besuan. Tani në vitin e 13 të shtet ndërtimit, të ti, më thoni ju mua, a ka sot Shqipëria 13 vite më vonë ujë si që ai premtoi që do ta sillte për 4 vite? Tani, çfarë shteti kish në mendje ai? A ka ujë ky shtet? Nuk ka ujë. Tani 13 vite më vonë, kur ai e mori pushtetin, mosha mesatare e popullsisë ishte 32.5 vjeç. Sot është 44 vjeç. Tani, na plaku ky ne si shoqëri apo jo?
na plaku. Po pse? Se Igurinia ran lindjet edhe më shumë për shkak të gjendjes së vendit. Së treti, sot Shqipëria e këtij është administrata më e vogël apo më e madhe? E gjeti me 150.000 punonjës, e ka quar afro 200.000 tani. 50.000 më shumë. Thuhet që 50.000 janë patronazhist. Po t'i hyjet sektorëve, të gjitha ata që më dëgjojnë dhe punojnë në administrat, i kanë në çdo zyrë nga 1 apo 2 persona të cilët nuk vinë fare në punë, po marrin lekët e bankomati. Mendojeni këtë që u them dhe më jepni ose jo të drejtë në bisedat që bëni tani me familjet tuaja që po na dëgjoni live. E vërtet. Tani, infrastruktura sot është shumë më e mirë se sa i gjeti ky, edhe pse ka hedhur një 12 miliard dollar që ku ka ardhur në fillim të mandatit të tij. Jo, infrastruktura sot është më dramë, edhe pse janë hedhur të paktën 12 miliard euro a dollar. Kur shkoni në spital, sot gjendja e spitaleve është me shëndetësi falas, siç u tha ai në 2013. Keni shëndetësi falas. Kur shkoni për të bërë ato skanerat, paguani lek. Po kur shkoni për të operuar atje në QSU të paguani lek apo në rrethe. Po kur shkoni për të bërë ato kimiot dhe ato historirat, paguani lek. Paguani, do thoni unë nga e gjithi. Po e thot dosja që doli, që taueshin me lekët që paguani t'ju për kimion atje, duke trajtuar që me kaq lek një palë pushime janë, thoshin. Se them unë, e thon dosjet. Tani po pensionet, i ka rritur ky që kur ka ardhur në pushtet, përveç se indeksimit që nuk është rritje praktikisht. Jo. Çfarë ka bërë ky? Mos u ka sjell punonjësve të policisë nga 3 uniforma në vit, i ka vazhduar me 1 uniform, 1 mbaj këta. Me 1 i gjeti, me 1 i ka. Me 1 palë këpuc i gjeti, me 1 i la. Hajde Elton. Qa bën? E sistemuan personin e rrezikshëm? Personi me rrezikshmëri të lartë, Mirel Pinari, i cili nuk ka bërë asgjë tjetër veç se ka ushtruar të drejtën e tij për të protestuar lirisht përpara kryeministrisë, ashtu siç dhe e jep të drejtën Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë, mbahet aty në mënyrë të paligjshme, duke i kërkuar llogari sepse po proteston. Kështu që ne i bëjmë thirrje çdo qytetari shqiptar që ta ushtrojë sot të drejtën e tij për të protestuar, ndryshe nesër do të jetë vonë, sepse ata të cilët po i bëjnë zullum me këtij vendi janë aty dhe mendojnë që janë vetë kushtetuta, vetë ligji, vetë e drejta. Edi Rama o hajdut, o hajdut, o hajdut. Edi Rama o hajdut, o hajdut, o hajdut. Edi Rama o hajdut, o hajdut, o hajdut. Prandaj shfrytëzoj rastin që t'i bëj thirrje çdo punonjësit policisë të respektoj ligjin, të jetë e vetmja udhërrëfyes ligji dhe mos marrë urdhra të paligjshëm, sepse nesër një ditë ai vetë do të përballet me ligjin dhe do ta psojë, sepse ligji është më i fortë se sa çdo urdhër i paligjshëm. Faleminderit. Pra, shko Dori, shko. Shko se... Aman, harxhoni sa më shumë letër për Mirelin. Aman, se është i rrezikshëm. Aman, shefi. Është shumë i rrezikshëm. Aman, se me Mirelin e zgjidhët krimin në Shqipëri. E zgjidhët, e kapët. Kapën kriminalin që kishte trafiku 500 kg kokainë. Aman. Ishte oficer policie. Mireli, që thatë ju, Mireli bëhet baba. Po, Mireli bëhet baba nga ora në orë, që thatë ju. Po. Nusja e Mirelit është bëhet nën dhe Mireli bëhet baba nga ora në orë. Dhe Mireli është aty se proteston që të mos iki nga ky vend. Dhe është djalë model. Po nuk i duan kështu këta i duan bandit. Ka i duan trafikant. Dhe kur të lind djali i Mirelit,
do mbahet mend dhe do e tregoj si histori që e kishin shoqëruar në punësit e krimit babaj në komisariat se po protestonte që fëmia e tij të mos ikë nga ky vend. Ja, kjo është historia. Hajde nis. Ju them në televizioneve, ju lutem le të dalim Mireli e të shkojmë te sheshi se ne po na pret sheshi, ju lutem. Kaq desha me thon, edhe juve na leni, se as po ngacmojmë, as gjë, vazhdojmë, na nxjini djalin e të vazhdojmë te sheshi ne. Se ne këtë punë kemi, ju lutem. Te punë kemi ne. Derisa ta heqim, sa ta heqim te fyllën e gjatë se na ka hartu majtun. Se edhe ju e doni ta ishi sa më shpejt. Respekte. Tani, mbaj. Duhet ta heqim patjetër. Ja, kjo është historia. Jemi te komisariati numër 1, 92 ditë qëndres dhe tani po harxojnë, domethënë një pemë e re do pritet sot që të prodhohet letër që të mbushin këta atë dosjen kot, dosje kot. Do mbushin letrat. Se në fund prokuroria apo gjykata do ta gjejë sërish që është shkelje e ligjit. Nga këta. Pjesin këta për shkeljen e ligjit, jam thoni ju mua. Ku ta gjesh të drejtën këtu? Ore, dhe këta sa lën uniformën, kur ikin në shtëpi kanë 200 hau edhe këta se gjin të drejtën. Pronën se marrin, në shkollë fëmijët u trajtojnë si mos më keq. Në administrat përbahen me padrejtësi, ku shkojnë në spital copa atje si gjithë të tjerët. Ku shkojnë për të blenë nga këto domatet me pesticide, me këto historirat. Ja, kjo është historia. Kjo është. Tani duan që të gjithë mos flasin. Ja që nuk janë gjithë frikacak në këtë vend. Vazhdojnë, pyetje intensive. Sa po kemi shkuar që të numrojmë karriket, se sipas policisë shtetit kanë qenë vetëm 7 karrike. Kanë rrugës. Na fotën dhe karriket, si 7 më jo. Si 7. Kanë rrugës. Vesi zakonit, pap. Sa që mësi kemi të filmuar, po ju ndihmojmë ne, kemi pamje filmike, u avëm dispozicion sa herë doni. Po imagjinoni. Tani, që erdhën morën karriket tona, sohën 5 makina policie dhe një karrotret. Sa naftuar çua thoni ju? Ore e kanë të kotë, sepse ne kemi, ja u a them mundani, që ta din këta, ne kemi 1000 karrike. Na kanë ngel që nga fushata ne karriket. Duen me këtë mesatare, për 1000 karrike, u duen 20 karrike në ditë. Erdhi e ditë, 200 karrike. Sa u duen 50 ditë? 50 ditë. Çdo 30 ditë del vendimi i kthimit nga prokuroria, kështu që nuk marrojnë ato karriket, asnjëherë, se qarkuojnë ato. Po të blejmë çat tjerë. Po do i morën karriket. Ta përshëndesim edhe një herë. Edi Rama, hajduto. Edi Rama, hajduto. Edi Rama, hajduto. Edi Rama, hajduto. Po na vjen policia bashkiake, na trëmbi fare, këto përforcimet e fundit janë të tmerrshme këto, nuk I përballojmë dot këto. Këto përforcimet e policisë sa ai që drejton nga Durrësi, domethënë vend mi Qesharak, 1 milion banor drejtohen nga paraburgimi I Durrësit, domethënë policia aty po vjen tani dhe do na vënoj gjop ne që kemi zënë territorin këtu. Po këta na trëmi shumë, këta të bashkisë tjerë, këta na kpusin në mes, nuk ngelemi pa frym. Ky është zotri burr, jo, këtë e them nga profesioni, nga policat më të mirë që ka Republika. Po, be. Ja I duar drokitje për policat e mirë. Ova, më falë se mos të shkarkojnë se e bëjnë këta, ma Ka të përshëndetë të përshkarkojnë. Po Elton, për te se u munduam ta trajtojmë në mënyrë humoristike këtë pjesë se humor është e gjitha kjo që po bëjnë këta, shtet Qesharak në vetvete. Elton, është Qesharake kjo situatë, po është e rrezikshme. Është e rrezikshme sepse nëse të drejtat e njeriut në këtë vend shkelen në këtë mënyrë, vendimet e prokurorisë shkelen në këtë mënyrë,
vendimet e drejtësisë nuk respektohen nga organet tjera që kanë detyrim të respektojnë, kjo është e frikshme, me thënë drejtën, është Fatkeqësisht këta bëjnë një ndërhyrje pa asnjë lloj urdhri, nuk kanë asnjë lloj urdhri me të cilën të tregojnë se për çfarë kanë ardhur aty. Pra ne operojmë me shkresa zyrtare, ju kemi dërguar njoftim se do të zhvillojmë këtë protestën që ishte në zhvillim e sipër, ndërkohë niset një drejtues i policisë, i cili akome është i pa identifikuar se kush është ky që e ka dhënë urdhrin në mënyrë verbale dhe ju thotë që o burra të mblidhemi dhe të shkojmë përpara kryeministrisë, një batalion mblidhet atje dhe vjen e bën ndërhyrjen në mënyrë të paligjshme. Pse është e paligjshme? Sepse ligji parashikon qartësisht për të bërë ndërhyrjen në një, pra kur shikon që ka një shkelje të ligjit, do duhej që të bëhej një raport shërbimi, do duhej që të kishte paraprakisht një urdhër të shkruar në mënyrë që të kishte një ndërhyrje profesionale ashtu si që parashikon ligji për policinë e shtetit. Në fakt, atje ne shikojmë që bëhet ndërhyrje pas një lloj procedure, vim deri aty sa policia e shtetit na thotë jo kishit 7 karrike, jo kishit 5 karrike, jo kishit 10, jo kishit 3. Pra është në mënyrë krejt qesharake, në mënyrë të paligjshme. Një polici e cila funksionon me urdhra verbal, një polici e cila i bindet vetëm oligarkëve ku kanë interes ata, atje janë me vrap. Ndërkohë, atje ku janë qytetarët dhe ku ushtrojnë të drejtat e tyre për të protestuar, atje duhet të ndërhyjnë sepse bëhet nami po të protestojnë qytetarët. Prandaj do duhet që çdo qytetar ta ushtrojë këtë drejtë, po e bëj edhe një herë këtë thirrje sepse është shumë e rëndësishme që qytetarët shqiptar të marrin fatet e tyre në dorë, për ndryshe ky vend po shkon çdo ditë më keq, ky vend po shpopullohet për ditë më shumë dhe ky vend po i lihet në dorë disa hajdutëve të cilët nuk kanë asnjë lloj legitimiteti për të ushtruar në mënyrë të paligjshme pushtetin e tyre të hajdutërisë. Po Elton, firmosua për shtak, s'është problem. Ja u falim. Na i sjell njerëzit në mënyrë. Nuk është problem, i bëjmë thirrje njerëzit na sjellin 100, nuk është problem. Ideja është se ne nuk mund të firmosim diçka që është e paligjshme. Jo, ideja është se i bie që këta pastaj t'ju themi hajde u falim gjithë. Ta lënë personin e rrezikshmërisë së lartë Mirelin për karrige ta lënë të dalë. Kjo është. Mireli do të dalë çdo minutë e Mirelit brenda. Mireli do dalë sepse s'ka shkel asnjë ligj të shtetit shqiptar. Kjo është e sigurt që do dali, absolutisht që procedurat ne i kryjm, tani e mbajmë thjesht, domethënë për faktin që ne jemi këtu dhe nuk duan që të na japin këtë, po themi trofeun e madh se Mireli doli nga policia e shtetit, që në fakt nuk është trofe, por është thjesht një drejtë e Mirelit që do dalë dhe të jetë në të përditshmërinë e tij. Ne absolutisht që do të qëndrojmë këtu derisa jo vetëm Mireli, po çdo qytetar që i cënohet e drejta e tij, ne jemi aty për të suportuar dhe për ta mbështetur, ashtu siç kemi mbështetur protestat kudo që kanë ndodhur, qoftë në Rjoll, qoftë në Kurdari, qoftë në çdo vend tjetër ku është cënuar e drejta e qytetarëve shqiptar, ne do jemi aty sepse në fund të ditës për këtë gjë jemi votuar, për këtë gjë jemi mbështetur nga 64.000 persona dhe qytetarë të denjë të këtij vendi që të ushtrojmë të drejtën tonë të opozitës dhe ne duam dhe do ta bëjmë deri ditën e fundit që do të mundemi opozitën në mënyrë të qartë, të drejtë dhe të pastër, pa cënuar dhe pa prekur asnjë lule, ashtu siç kemi bërë në këto 92 ditë përpara kryeministrisë së Shqipërisë, duke mos prishur dhe duke mos cënuar asnjë të drejtë të asnjë qytetari tjetër që kalon apo që është në përditshmërinë e tij. Tu jemi te komisariati numër 1.
Jemi te komisariati numër 1, sigurisht që ne nuk ikim këtej derisa dal Mireli. Ju përshëndes. E ani në shesh çdo ditë në orën 7. Reagoni, mos u ndalni përballë makutrisë së këtyre, se pastaj kur vinte shtëpia edhe u prishin shtëpinë, pastaj nuk ka më kohë edhe nuk është më njeri për tu gjetur për ta ndryshuar atë realitet.